Aldo Bare, i një orë si kreu i bandës e lushnjës, kërkon në gjukatën e krimive të rënda, këthimin e lagunës e kravastas në pronsit të ti. ABC News ka mësuar se mendimin avokatit mbrojtës, i dënuari me burgim të përjeqëm, Aldo Bare, kërko nga gjukata krimive të rënda, ti apë të drejtën të anki moj vendimin e konfiskimit të lagunës. Ai pretendon se e procesi gjysor për në kësaj gjukate, si në procedurat e sekuestrimit, ashtu edhe në vendimin e konfiskimit të pronsit të ti, janë bërë në munges. Për këtë fakt, a i kërkon që gjukatat i aptë drej që të ankimoj vendimin e konfiskimit me arsuetimin se mare a lagunës e karavastas është i ashtë gjdo procedur ligjore dhe sa jo pron i takon ati. Këtë kërkes prit të ta me 18 shtator gjyshtari Fran Prendi në gjukatën e krimive të rënda, ku prit që edhe aldo barët e jeti pranishëm. Gjukata e krimive të rënda me kërkes të progoris në vitin 2006 se fillimisht lagunën e karavastas dhe pas disa seancave gjysore vendosi konfiskimin e saj. Dërin atë ko, Laguna administrojë nga FEU Araldo Bares, shtetasja Denada Kodra. Si pas vendimit të gjukatës, janë sekuestruar një siperfaqe për 11.792 m2 e vendodhje në divjak të lushnjës. Bashkë me lagunën janë konfiskuar edhe 1.216 m2 ndërtesa si dhe pajisit brenda objekteve, së bashku me barkat e peshkimit, rjetat apo dajlanet. Aldo Bare pretendon se në vitin 1998 i ka bler lagunën e Karavastas gjërgjet peshkatarve të zonës të cilët ishin për nartë të ndërmare se peshkimit në Karavasta. Shqitbleri është bërë para noterit i cili pa deklaruar në gjukat se peshkatarët ja kanë shqitur me dëshirë aldo bares në të ko, por prokuroria pa të pretenduar se kreu i bandës e lushnjës në në e armës i ka deturuar peshkatarët të firmosin shqitjen. Ndërko në vitin 2011 me vendim qeverie laguna e Karavastas i ka galuar Ministrisë Mjedisit e cila i ka dhën license në shfrydzimit një kompanije private e cila vazhdon të shfrydzoj këtë lagunë dërsa Aldo Bare që tashmë ndodhet i izoluar me burgim të përjetëshëm për një sërve për shtërënda penale, ka njësor procesin gjysor për këthimin e kësaj lagune në pronsit të ti.